Për gjitha këta yrysh e dosje sene e çun Hashimin e mshirin Hagë. Se gjigja buba u konaj. Si kish lonaj me baglit nëpër Kosovë. E kanë çu për me kon të lirë. E që besa i kom pas thonë, o, Hashim, kom pas thonë, 3-4 herë. Edhe dhe që i ki ofër veti, që në fort makbull shumë, Rujo se vallahi sa puna mirë, po veç keshk. Si murë në pullë fort fjalët e mija, tash i ka ndërë me pacinor, e din se pacinor ka nejtë me njerëz të mesëm, nuk kum nejtën e me kësi farë zdralanësh, tash që e ka jenë ardhe, jenë dalë në diaspore, jenë ardhe, kanë hik zdralin e po qata zdralona janë, unë s'kum nejtë me kësi njerëz, unë kum nejtë me burra të fort, edhe kum marrë dije pej tyne. Qa po të vinë tash, bre, aj, mati kum pasë, të fa memli, të fa qesi, që se Ramiza, që si harë, këta shtinë, robortat morin qofë, është po e që tyne, veç keshke, ani, e, vallahi, bacinor, i ka kallzu, pasha zotën, po. Kër më kanë shku, Më ka prit në presidencë. Me vizitu, e, u ku qaj memli që ty, e, një tjetër, e një tjetër. Asha ka mundësi, thash bre me mlu se po du me fol veç me qitë një pak, po qito ju morë me, po jo juve. U largu. E thash, thash, po shqeve ti kategorie tyne, bre mi pas ti këta ngatë kësaj, thash. Këta veç pak, thash, me javlu bishtin dikur traktat, ta pa interesa personale, thash, po, nuk jeti kategorisë tyne, vallaj kom pas thonë. Venzi me kon pacinor aty. Po shëlqu vallaj, po shë zotën e qita ujtë zotit. Ti shko pacinor në vend Hashimit, lëvizja Vetëvendosje ish fundos moti. Po si kisha lone këta me përgjaka të policinë me kuku, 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 urdhën me njëherë. Kapni, krejt, në burg, klape, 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 bini tash e kish bo 20 vjet burg, ish hi për 21. Ta ja demokrat, ja hese s'ban se këta të huj të këta hani, ta të huj të këta tash që, që ku i keni? Dhe zhim blesh do të mja prej bishtin me vak, çdo seni, bishtin që kërrë, se për ndryshe me la mu rritën një problem. Kë bini zdralano vet, ju e keni po. Qito vjet i kam që e organizoj krytë e me këshe, që shkoj që i dhëna dhe kam krytë, njerit e kam. A e ke po flokët llugë, krejt, s'din njeri zëllëth, knej, knej. Dhe mos zdralamër është. Ky edhe kur u kom ma i ri, dhe flok kështu i ka pas, ju i keni pas, po, kur si ka la të flok. Si rastafara që i thënë atyne. I lonke, të më homë me vak ka kallzu që ky s'bën, ky zdralan është. E trezhullakja, e vjusa, zdralajk. Edhe e që ashtu, lëpe, lëpe, LDK-ja i dha me hongër shllëpe, shllëpe, e rriti, e troshe, i buni 300 kila, e heve, bume, bu, bo, gate. Në tere e binit e bambumet e nga në Turqi e heq vjame në bambume, bambume, mu të hallu e mu bo pak si seksi kishe e bambume, shpia mariguna hedhe këneje e dhiti LDK në krejte, bambum, i ta thej, e një që ta trato shpine vet, a i trato gjithkon. Tani me mu se kësi fare, këso fare katastrofë, mos t'ja përmeni janë se vallahi, gojet flliqet m'ja përmeni ty në emna, gravallë që tani. Dham ti ka pas një mi një. Kejt që trafil. Që vallahi gërdhi u kom janë shumë sytë. Kur hyni nga dham diamantit, kërë këty klape, klape muletesha, Ka 5.000 euro bambu më se pare me dhinë to, kanë ka këtë buxhetin miliarda, e tani këta hajvanati nga ja të mirë, ja baba, ja nona. Pu dreqi ju hongshin. A kini men ju, a ja, a jeni budalla, shka jeni ju? Të po që janë foqja zez, pasha një zot. Po, po të qoftë Hashimi, vetë Hashimi, që s'më ka thonë atëherë, merre pacinor, drejtu që drejtim që po thuti. Sot, he he, këtë në dyzen i kishe senet. Si kush të rinjë që e qesë në dyzen, qashtu i kisha qitu në këta në dyzen. Ho ho! E lonë ti këta me dalë me ta shoh ushtrinë çlirimtare të Kosovës. U qëkën. Mos mi miratu ligjën aty të rrag për mbrojtjen e vlerat luftës. Një herë ke shoh, mos e ke shoh kurr. Ku të kish një ai tjetri, zoti na ruftë, as vetë me veti s'kish guxu mi shoh. Hajt, votoni ju që si zdralona që si, e qetni tani shkoni në Kosovë atje thuni bëhet mirë. Po çfarë ha më mirë bre? Hajt kaloni mirë se vallahi, s'po kam qare pa fol. Natën e mirë.